Simon, të përshëndes, ti si të shohë ndodhesh në ekspozit, na trego pak më tepër, ku për realizot, ku për zhvillohet kjo ekspozit dhe ku flasim për armë të vjetra, në çfarë shekulli datojnë? Armët ndodhen pra në ambientet e Muzeut Historik të Shkodrës, ku tafi këti muzeu kanë zjerë në arkivi duke bërë edhe restaurimin dhe pastrimin e 30 armët të vjetra, cilët ndodhen në Muzeun e Historik të Shkodrës që datojnë nga viti të prodhuar nga viti 1750 deri në viti 1850. Kemi armë të ndryshme të cilat janë një vlerë, themi kështu, por për cilat është punuar gjatë gjithë kësaj periudhe për të ardhur pikërisht që kjo ekspozitë të jetë hapur për 20 pra për festat në kuadrin e festës së pavarësisë. Kemi disa armë, e veçanta Fabiola është se punimet që janë kryer në këto armë dhe normalisht në Shkodër nuk mund të mungonin armët, përgjithsisht edhe në Veriu, duke marrë parasysh edhe ato këngët e vjetra të cilat i këndohen trimërisë, burrnisë dhe luftës me armë, kemi Karajfilen, kemi Putin, kemi Martinën, kemi edhe armët e ftohta, të cilët janë jatagani. Për fat të mirë ndodhen këtu në Muzeun e Shkodrës i rrethuar me armë, po asnjëra nuk është aktive, të thjesht nuk punon. Pra kështu që jam i sigurt në këtë moment. Ja, e thjesht për ekspozitë, ndërkohë Simon, ti ke marrë interviste edhe një studiues apo jo, i cili i njeh më mirë qoftë armët, periudhën e gjitha me radhë, ndjekim në këtë moment. Më vonshme aty në është vitit 1916, janë Le Enfield, prodhim anglez i luftës parë botërore që kina të përballë. Të gjitha të janë më të hershme, janë dy llojesh, janë armë zjarri dhe armë ftofta. Armët e ftofta me përjashtim të një rastit që dyshojmë sa është vendit, të tjerat janë tanë të ardhura ose janë pranimore ose vijnë nga linja. Kurse armët e zjarrit pa përjashtim, ato që janë artizanale janë të gjitha të prodhuara në vend. Është një periudhë 100 vjeçare, 1750-1850, që Shqipëria është eksportuese e armëve të zjarrit, është si pjesa pranimore, pra Shkodra, thonë Vlona, Gjinokastra kanë eksportuar përmes detit Mezdhej në territore të tjera të Perandorisë Osmane, në Tarabullus, që është Libia sotme, në Misir, Egjipt, në linje të mesme, por sipas të dhënave të konsulit venecian në Shkodër, janë eksportuar salina, pra janë pistoleta të shkurta, armë zjarri të shkurta, edhe drejt Venedikut. Armë shumë të vjetra, por kush është ajo më e vjetra, Simon, aty? Janë të gjitha të vjetrat, pra kemi armë shumë të vjetrat, si që mund të jenë këto karajfilet e prodhuara këtu, kjo dyshohet njëra punime që mund të jenë nga jugu, ndërsa kjo tjetra është punim i punuar, pra pikërisht që është punuar në Shkodër, është i gjithë i punuar në Shkodër. Ndërkohë që ajo arma atje është më veçanta, për vetë faktin se i takon, ka qenë arma e Alipart Gucis, me cilën ai ka luftuar për të mbrojtur plavën dhe Gucin nga pushtimi Malazez. Dhe kur delegacioni i Shkodrës, i lidhjes së Prizrenit, pra i mbrojtjes së, pra, ka shkuar për të ndihmuar Alipart Shtepelenin, vet Alipart Shtepelena ja ka dhuruar një pjesëtari të familjes Tafilica në Shkodrë këtë armë. Arma është prodhim amerikan, diku e prodhuar në vitin 1860, njëpet në popull si Martina, është llojit fut, por pjesa tjetër, dekori i punuar, është punuar nga zanaqin e Shkodrës, në pazarin e Shkodrës, kemi të punime me sen, punime me art, zbukurime të cilat janë bërë me sen në tytet e kësaj arme. Pra kjo është një nga armët më të veçanta. Kurse, tu shifet mjeshtria mjeshtërve të Shkodrës, dhe jo vetëm të Shkodrës, por edhe të zonave tjera, por si të mos të Shkodrës punimet qoftë në argjent, qoftë në fildish, pra mozaiqet e punuara të këto arme. Të cilat, si që duket, ato zotrita saj kohë i kanë bajtur më shumë për dekor, që sa... Ashtu me donë? Ashtu mendoj, kanë pas armën tjetër për të luftuar, këtë e kanë pas për me tregu se sa sofistikuar ka qenë përdorur.
si që duket është ndarë me rangje, me pasuri, etj. Por, janë si që duket trofej, me cilat ju kanë kushtuar rëndësi. Dhe kjo të regon, pikrisht, këto punime të regon lidhjen e ngushtë dhe periudhën në cilën ka kalu populli jonë, dhe sidomos Veriu, dhe sidomos Shkodra, lidhjen e ngushtë që Shqiptarja saj kohë ka pasur me armën, si një, themi kështu, një shej burrie, një shej trimrie, me cilën ka dhënë edhe kontributin e ti për të ardhur pikrisht tek dita e pavarësisë, siç është edhe Ali Pashgusia, i cili ka qenë pjesë e lidhjes Shqiptare të Prizrenit dhe veprimet e tij kanë ndryshuar komplet rrjedhën e delegacioneve të huaja dhe vendimeve të konferencës së Londrës për t'ju dhënë më pas lava dhe kutësia në këmbim, ato kanë vetër edhe për disa kohë në teritorin e asaj kohë për Andruisë Osmane, por që ju dha Pulqini. Ndërkohë që gjitha këto armë të cilat janë të eksplosura këtu në Shkodër janë 30, se cila nga ato ka një histori të veçantë. Që ja vlen të vizitohet të gjithë ekspozita e sotme që është hapur në Muzeun e Shkodrës. Simon Shkreli, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit.